Të them të drejtën atje, ka momente që kemi një lloj qasje, po themi ne në shumicën e logjikës së atyre që përbëjnë opozitën parlamentare, por ka pasaj momente të tjera që jemi kaotik, edhe po themi ka disa korrente aty brenda, të cilat nuk janë dakord. Për shembull, qëndrimi që unë mbaj, ose që mban Balli Kombëtar Demokrat në parlament, ka qenë gjithmonë në kohezion të plot, si thuash, me atë të qenurit opozitar, por opozitar komplementar edhe me opozitën për jashtë, jo vetëm thjesht si opozitar i veçuar.